Ritakojmë bashkë së nderuar me Adi Sot, hapësirën informative të orës 14, ku ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Komisioni hetimor nisi sot zyrtarisht punën për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Majoranca kërkon largimin e tij duke e cilësuar antikushtetues dekretin për anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Socialistët të rishën nga propozimi për autorizimin e arrestimit të deputetit, dje kërkonin që prokuroria të sillte prova në kuvend, sot mjaftohen vetëm me kufizim imunitetin në fuqi që prej 2012-s. Hashim Thaçi reagon për deklaratat e Zoran Zaev se presidentet e Kosovës dhe Serbisë kishin diskutuar për shkëmbime territoresh, më kërkoi falje, pohoi Thaçi. Në Greqi, 6 turistë humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën si pasojë e motit të keq. Një stuhi e fuqishme goditi rajonin turistik të Kalkidikis, duke rrëzuar pemët dhe çatit. Pas Partizanit që barazoi me Karabag, sot do të jetë radha e Kuksit, e Utës dhe Lapçit për të përballur me kundërshtarët e tyre në Champions League, ekipi më favorit për të kaluar në turin tjetër duket se është Uta. Dalemi tani mëngjesisht tek zhvillimet më kryesore të ditës. Ligjvënësit socialist nisën sot zyrtarisht punën drejt realizimit të kërkesës së tyre për shkarkimin e presidentit Meta. Sot Komisioni Hetimor i ngritur për të verifikuar mbilishmërinë e vendimeve të Kreut të Shtetit zhvilloi mbledhjen e parë. Lidhemi tani drejt për drejt me kolegen Elona Gjylmi që ndoqi punimet e kësaj mbledhje të parë të Komisionit Hetimor. Elona, ishte kjo një mbledhje që përcaktoi proceduralisht se ku do të vijonte puna? Po Denisa, ashtu si që kishin pasyruar dhe në kronik një ditë më parë, ishte një mbledhje e shkurtër që përcaktonte thjesht se cili do t'jenë relatorët që do të hartojnë planin e hetimit për shkarkimin e presidentit Meta. Konkretisht do t'jetë Halit Valteri, deputeti i opozitës së re, dhe Alket Hyseni, deputeti i Partisë Socialiste, ata që do të bëjnë planin e hetimit për presidentin, do të caktojnë dhe agendën e të gjithë konsultimeve dhe ekspertët që do të thirren, ndërsa Klotilda Bushka do të jetë sekretarja e komisionit. Ndërkohë ajo që vlen për të theksuar, Denisa, është se sipas rregullores kuvendit dhe ligjit për komisionet hetimore, presidenti i Republikës është i detyruar të marrë pjesë në një seancë dëgjimore në këtë komision. Nëse nuk pranon, ashtu siç e parashikojnë këto dy nisma ligjore, atëherë presidenti mund të thirret me forcë, por diçka e tillë sipas gjitha gjasave nuk do të ndodhë, pasi deputetët kanë plan të thrasin presidentin të jap variantin e tij të historisë për këtë shkarkim rreth muajit shtator, dhe besoj dhe Kreu i Shtetit do ta shfrytëzojë këtë rast, pavarësisht se deri në procedurat e ndjekura deri tani nuk e ka shfrytzuar, por besoj që do të jetë i pranishëm në mbledhjet e komisionit në shtator për dhënë dhe ai variantin e tij të historisë për këtë procedurë shkarkimi. Ndërkohë, Elona, nga të gjithë anëtarët e komisionit hetimor mendon se do të merret e gjithë koha që ka në dispozicion për të shkuar deri në fund kësaj çështje, pra për 3 muaj, apo mund të shkojnë edhe më shpejt në seancën, pra ku shkohet më pas në parlament me një raport nga ky komision për të vijuar me shkarkimin e presidentit. Gjasat janë, Denisa, që muaj shtator ta finalizojë si procedurë, është muaj shtator kur pritet dhe plotësimi i gjykatës kushtetuese të paktën me 7 anëtar, 3 nga parlamenti dhe 3 nga presidenca, dhe një që është në detyrë Vitore Tusha. Kjo lidhet, e gjithë procedura lidhet me gjykatën kushtetuese, pasi është ky institucioni që jep vulën e fundit të gjithë procesit të shkarkimit të presidentit. Pasi komisioni hetimor të dërgojë të gjithë raportin e tij me gjetjet për shkarkimin e presidentit, atëherë seanca plenare duhet ta votojë dhe brenda 5 ditësh duhet të jepet dhe verdikti i gjykatës kushtetuese. Pra muaji shtator është një ndër limitet minimale që ky komision ka për të dhënë fjalën e tij të fundit. Megjithatë, mbetet për tu parë, pasi një tjetër variant është ai i fillimit të tetorit, konkretisht data 8 tetor, kur është dhe afati dita e fundit e punimeve të tij. Por sipas të gjitha gjasave dhe burimeve të mia e brenda në komision, në fillim të shtatorit mund të kemi dhe përfundimin e këtij procesi. Dhe Elona, me sa u pa në këtë mbledhje të parë të Komisionit Hetimor për të rikthyer tek argumentat e socialistëve, në çfarë këmbgul majoranca për shkeljet kushtetuese të presidentit? Majoranca e akuzon Kreun e Shtetit se ka shkelur kushtetutën, ka hequr të drejtën qytetarëve për të votuar, ka kërcënuar dhe ka fyer institucionin e parlamentit, konkretisht i referohet një shkresë të sekretares së përgjithshme të institucionit të presidencës
ku sqaronte se përse dekreti i presidentit ishte brenda normave kushtetuese dhe përse parlamenti po merrte një hap jo ligjor. Nga ana tjetër, kuvendi ka quajtur këtë shkresë si kërcënim. Gjithashtu dhe kërkesa e presidentit drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të pyetur nëse sa është numri i deputetëve dhe se si janë zgjedhur është konsideruar si kërcënim nga ana e majorancës dhe për këtë arsye gjithashtu dhe fakti se anullimi i datës së zgjedhjeve nga ana e presidentit të Republikës me dekretin e tij të parë mund të shkaktonte një përplasje civile, janë arsye të mjaftueshme për ta shkarkuar Ilir Metën nga posti i presidentit të Republikës, ku zgjodh në 2017, në korrik të 2017-s, dhe sipas kryeministit Rama në seancën e fundit, nga ai post ka kryer një sër shkeljesh kushtetuese, por kjo e fundit me anullimin e datës së zgjedhjeve në 8 qershor ishte ajo që mbushi kupën. Dhe do të shohim çfarë do të ndodhë deri në shtator, duke ju referuar edhe të gjitha zhvillimeve politike që priten edhe tani në ver, duke ju referuar dhe në deklaratat e zotit Basha, nuk do të ketë pushim për opozitën, por as kundërshtarët tanë. Ishte kolegja Elona Gjylmi në këtë raportim nga Kryesia e Kuvendit. Por presidenti Meta nuk shfaq asnjë tërheqje nga qëndrimi i tij, respektimi i votës së lirë është i vetmi ilaç që shëron krizën. Ishte pohimi i kreut të shtetit gjatë një takimi që zhvilloi me delegacionin e Komitetit Hebreo-Amerikan. Përmes një njoftimi shpërndar nga zyra e shtypit, presidenca bën të ditur se Meta njohu delegacionin me situatën aktuale në Shqipëri, atë që e cilëson si krizë të rënd kushtetuese dhe institucionale. I vetmi ilaç që shëron vendin nga kjo krizë thellë, përfaqësimi dhe legitimiteti është vetëm respektimi i votës së lirë dhe direkte të gjithë qytetarëve shqiptar dhe pranimi i verdiktit të tyre final nga të gjithë ne, u shpreh kreu i shtetit në këtë takim. Ai ka informuar delegacionin edhe mbi propozimin e tij për të zhvilluar më 13 tetor 2019 zgjedhje trepalshe, vendore, parlamentare dhe të presidentit nga populli, ndonse kjo e fundit nuk lejohet nga kushtetuta. Komisioni i Ligjeve mbylli me deputetët e rinj një pjesë të madhe të amendimeve të rregullore së Kuvendit që nuk mundi t'i bënte me opozitën e vjetër. Përtej debatit teknik lidhur me kohën e fjalës së deputetëve në Kuvend, përfundimisht socialistët konfirmuan tërheqjen nga neni më i debatuar i këtyre ndryshimeve, ai për autorizimin e arrestimit të deputetit. Kreu i deputetëve socialist pati dorëzuar në janar të 2018-s nismën sipas së cilës prokuroria duhet paraqes prova në Kuvend kur kërkon arrestimin e deputetit. Edhe pse socialistët u akuzuan në kohë se duan të legjitimojnë mosdorëzimin nga majoranca të Sajmir Tahirit tek prokuroria, teksa i kërkonin asaj prova, Taulant Balla argumentoi se thjesht në rregullore, por reflektoi një nen i kodit penal ndryshuar në kuadër të reformës së drejtësi. Por sot socialistët po mjaftohen vetëm me nenin kushtetues, i cili kufizon imunitetin e deputetëve që prej vitit 2012. Kundër një, asnjë abstenim miratohet. Neni 64. Antari i KLP-s Gentian Osmani vazhdon procesin e vettingut. Pasi u konfirmua në detyrë nga KPK, Komisioni Republik ankimoi vendimin pranë Kolegjit Posaçëm të Apelimit me pretendimin se nuk krijohet bindja se subjekti i rivlerësimit ka arritur nivelin e besueshëm. Detajet na i solli reporteri Armand Bajrami. Ishte radha e prokurorit Gentian Osmani, aktualisht antar i Këshillit Lartë të Prokurorisë për të përballur me një peshë të Kolegjit Posaçëm të Apelimit. Këtu në Kolegjin e Apelimit, e cila është shkalla e dytë e procesit vettingut, Gentian Osmani është kundërshtuar, të paktën vendimi i dhënë nga shkalla e parë për konfirmimin e tij në detyrë, është kundërshtuar nga ana e komisionerit publik, institucioni që mbron interesat e publikut në procesin e vettingut, por gjithmonë ky ankim ndaj vendimit të konfirmimit të tij është bërë pas një rekomandimi të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Ditën e sotme, Komisioni Republik, në seancën ku ishte i pranishëm edhe vetë zoti Osmani, i shoqëruar dhe nga një përfaqësues ligjor i tij, ka theksuar që Gentian Osmani ka probleme sa i përket pasurisë së tij, justifikimit të saj në burime të lishme. Komisioni Republik në seancë, duke vlerësuar si të gabuar vendimin e dhënë nga shkalla e parë e vettingut për konfirmimin në detyrë të Gentian Osmanit, kërkoi shkarkimin e tij. Bara e provës, ashtu siç ndodh në procesin e vettingut, në momentet e boshllojqeve apo të paktën në momentet kur Komisioni i pavarur i kualifikimit, shkalla e parë e vettingut, krijon dyshime për mos provimet të burimit lishëm pasurisë, gjithmonë bara e provës apo problematika tjera
bazuar në të tre kriteret e procesit vettingut, bara e provës i kalon vetë subjektit të rivlerësimit dhe patjetër që presim ditën e sotme që edhe zoti Osmani të paraqes prova shtesë për të kundërshtuar dyshimet e ngritura nga ana e komisionerit publik dhe patjetër për të bindur kolegjin e posaçëm të apelimit që të lënë fuqi vendimin i cili e ka lënë e konfirmoi atë në detyrë. Shoqata e gjyqtarëve pa ditë në gjykatën administrative dhe atë të apelit qeverin pas heqjes së pasaportave diplomatike. Sipas tyre me këtë vendim qeveria ka cënuar statusin e gjyqtarit dhe kërkoi në rikthimin e pasaportave. Ministri në detyrë Gent Cakaj me ardhje në krye të diplomacisë shqiptare vendosi heqjen e pasaportave diplomatike për 350 persona, mes tyre gjyqtarë që nuk kanë kaluar procesin e vettingut apo të cilëve u ka mbaruar mandati, ish deputetëve, por edhe zyrtarëve të tjerë. Europol ka hapur zyrën e oficerit të ndërlidhjes në Shqipëri. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj deklaroi se tashmë do të intensifikohet edhe më tej bashkëpunimi me Bashkimin Evropian. Hapja e zyrës sotme të Europol në Tiranë është e para në rajon, precisht drejtoria ekzekutive e dyta në botë pas asaj të Washingtonit, gjë që na bën të ndihemi mirë. Në një farë mënyrë ne po realizojmë hapa që shënojnë një farë integrimi de facto. Dhe kjo qasje, ky integrim de facto në Bashkimin Evropian, besoj që është rruga më drejt për të arritur dal nga dal dhe të sigurt drejt integrimit de jure. Hapja e zyrës ndërlidhëse të Europolit në Tiranë është dëshmi e angazhimit tonë vazhdueshëm për të parandaluar dhe luftuar krimin organizuar dhe kërcënimet e tjera që rrjedhin prej tij. Hashim Thaçi reagon për deklaratat e Zoran Zaev se presidentët e Kosovës dhe Serbisë kishin diskutuar për shkëmbime territoresh. Më kërkoi falje, pohoi Thaçi. Sipas tij, Zaev ishte bazuar në thashetheme ruse. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev i ka kërkuar falje në lidhje me deklaratën se presidentët e Kosovës dhe Serbisë janë përfshirë në negociata për ndarje shkëmbim territoresh. President of Serbia and President of Kosovo. Në bisedën telefonike me dy mashtruesit rus që janë shtirur si presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, flitet edhe për ndarjen e Kosovës. Kryeministri Zaev më ka thirrur mua si president i Republikës së Kosovës për të sqaruar në atë që ai ka biseduar me njerëzit të cilët e kanë thirrur. Me ka thënë shumë qartë se ka qenë një rrethon në të cilën ka ra prej e mashtrimit. Në bisedën telefonike me humoristët rus të publikuar në YouTube, Zaev tregon se si Thaçi është pajtuar që komunat në veri të Kosovës të banuara me shumicë serbe të i takojnë Serbisë, por për Thaçin konstatimet bazohen në thashetheme. Dhe gjitha çka ka folur për gjoja dhe të komunat e Kosovës që do të jipten Serbisë, i ka folur duke u bazuar në thashetheme, në dezinformata dhe në të dhenat apo lancimet e gazetës Sputnik. Presidenti i Kosovës shtoi se komedianët rus kishin tentuar të zhvillonin një bisedë telefonike edhe me të para 7 muajsh. Stuhit që goditën zonën jugore mbrëmjen e të mërkurës janë klasifikuar nga sinoptikanët në kufijnë të një tornadoje. Në plazhin e Orikumit u plagos edhe një roje plazhi, por është jashtë rrezikut për jetën. Një roje plazhi është plagosur në kokë, teksa përpiqet të riparonte dëmet e shkaktuara nga stuhia një natë më parë. Ngjarja ka ndodhur në plazhin e Orikumit para ditën e kësaj të enjte. Të plagosurit i kanë ardhur fillimisht në ndihmë pushues të rastit dhe më pas është transportuar me ambulancë në spitalin e Vlorës, ku konfirmohet që është jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë stuhit që përfshin vendin mbrëmjen e së mërkurës dhe kryesisht jugun e vendit, shkaktuan përmbytje në disa rrugë në qytetin e Vlorës, si në lagjen Pavarësia dhe bulevardi Vlorë-Skel, por pa shkaktuar bllokim të qarkullimit. Era e fortë ka shkaktuar dëme materiale kryesisht në plazhet e jugut të vendit,
ku janë dëmtuar me 10 çadra dhe tenda provizore që montohen gjatë sezonit veror. Sipas sinoptikanëve, shpejtësia e erës në Bergdet ka qenë nga 75 në 80 km/h, ndërsa në zona të veçanta si në Borsh apo Dërmi, shpejtësia e erës ka arritur deri në 92 km/h, që klasifikohet si një stuhi në kufit e një tornadoje. Një stuhi e fuqishme goditi të mërkurën nga dishullin e Kalkidikis në Greqi duke vrarë 6 turistë. 10 të tjerë u plagosën në incidente të lidhura me motin e keq. Moti i keq i kushtoi jetën 6 turistëve në Halkidiki të Greqisë, mes të cilëve 2 fëmijë. 10 të tjerë u plagosën si pasojë një stuhie të dhunshme që solli era të forta dhe shi në veri të vendit, duke rrëzuar pemët dhe çatit. Një rëmune dhe fëmia e saj u vran pas shembjes së tavanit të një restoranti. Viktimat e tjera janë një çift nga Çekia dhe 2 shtetas rus, babë e bir, të cilët u goditën nga një pemë. Të plagosurit u trajtuan kryesisht për fraktura dhe plag në kokë në një qendër lokale mjekësore. Autoritetet shpallën gjendjen e emergjencës dhe një ekip prej 100 personash u angazhua për operacionet e shpëtimit. Jam 77 vjeç dhe nuk kam parë kur diçka kaq të tmerrshme në jetën time. Nuk e kam parë kur. Mbrojtja civile në Greqinë Veriore cilësoi këtë si një fenomen të paprecedent. Stuhit pasojnë valen e të nxehtit ekstrem me temperaturat që i kaluan 40 gradët gjatë 2 ditëve të fundit. Imazhe dhe video të postuara në rrjet tregojnë pemët e rrëzuara, makinat e përmbysura dhe godinat e dëmtuara. Dëshmitar të cituar nga mediat lokale thonë se stuhia e frikshme zgjati vetëm 20 minuta. Edhe Italia po përballet me kapriçet e motit, ndërsa brigjet e Adriatikut u prekën nga stuhit, Sicilia po lufton me flakët. Pamjet të publikuara nga Brigada e Zjarfikësve tregojnë përpjekjet për shuarjen e flakëve pranë Palermos dhe Katanias. Helikopterët hodhën ujë mbi pyjet që po digjeshin, ndërsa xhirimet e realizuara me celular tregojnë evakuimin e një plazhi pranë Katanias. Tym shihet mbi plazh, ndërsa roja bregdetare i afrohet pushuesve me varg. Erërat e forta penguan operacionet në Sicili, por autoritetet lokale bëjnë me dije se tashmë situata është nën kontroll. Ndërkaq në qytetin e Peskaras në brigjet e Adriatikut, të paktën 18 persona u plagosën gjatë një stuhie, ku kokrat e breshërit kishin madhësinë e një portokalli. Rreth 200 pisha të vjetra u rrëzuan pranë Ravenës, e përmbytje pati në rajonet e Marques, Emilia-Romanjas dhe Abruzzos. Partizani i trajnerit Franco Lerda ka debutuar me një barazim 0-0 në ndeshjen e parë të Champions League, në një ndeshje me 2 fytyra të kusht arritën të ndalin azerët e Karabakut me një rezultat që pa dyshim është pozitiv për kryeqytetasit, duke parë kualitetin dhe vlerën e rivalve. Partizani u rreshtua mirë në prapavi në pjesën e parë, duke i lënë pak hapësira kundërshtarëve, ndërsa në të dytën kampionët e vendit provuan edhe të gjejnë golin por u ndalën nga traversa dhe portieri kundërshtar. Kualifikimi do të vendoset në Azerbajxhan në datën 17 korrik me ndeshjen e kthimit, atje ku pas 90 minutave të para, Partizani beson realisht se mund të bëjë surprizën e madhe. Si trajneri Lerda, ashtu edhe presidenti Demi apo drejtori Olsi Rama janë të kënaqur dhe optimist për kualifikimin. I pranishëm për të ndjekur takimin mes Partizanit dhe Karabakut, por edhe për të parë se cili nga lojtarët mund të vledhe për ekipin kombëtar, trajneri Edireja lavdëroi performancën e kampionëve të Shqipërisë. Sipas teknikut 73 vjeçar, me një tjetër paraqitje të tillë në Baku, Partizani ka shanse reale për kualifikimin. Una partita bene sul piano difensivo, perché se non gioca così il Partizani con Partizani zhvilloi një ndeshje të mirë në aspektin defensiv, sepse nëse nuk do të luanin kështu përballë një kundërshtari me kualitete si Karabaku, ndeshja mund të shkonte më keq. Ishte një ndeshje e mirë në mbrojtje, pastaj ishin dhe pak të pafat në 2 raste përpara portës. Ndeshja e kthimit do të jetë e bukur, uroj të ketë një tjetër paraqitje si kjo, por me gol. Nëse mbron mirë dhe shfrytëzon kundër sulmet, Partizani ka mundësitë e kualifikimit, nisur nga ajo çfarë pash sot. Me një të kaluar të shkëlqyer si futbollist ku ka luajtur në Premier Ligën angleze dhe tashmë në rolin e trajnerit, Artim Shaqiri analizoi duelin e Partizanit me Karabakun.
Sipas legjendës shqiptare të futbollit në Maqedoni, të kuqt kanë 50% shanse për të kualifikuar në ndeshjen e kthimit. Pra dy CNN shoqërisë zbulon se drejtuesit e kampionëve të Azerbajxhanit u befasuan pozitivisht nga paraqitja e skuadrës së Partizanit, por edhe e disa elementeve në veçanti. Çfarë ndeshje pa Artim Shaqiri, duke disniveli shumë i madh në fillim, por fusha duket se nuk e tregoi këtë gjë. Po pash dy pjesë të ndryshme. Pjesën e parë ndeshja dominoi Karabakh totalisht. Pjesën e dytë Partizani ndroi lojën dhe kërkoi më tepër që të sulmon, që sot kërkohet ajo lojë, edhe nëse do rezultat do të vazhdosh që të sulmosh. Kundër një Karabakh i cili 10 vitet e fundit ka dominuar futbollin në Azerit, është me vërtet një ekip shumë i madh, është për respekt. Por brenda në fush respekti është për vetën se sa për kundërshtarin. Pra ndeshjen e kthimit Partizani me këtë barazim 0-0, shanset e veta do t'i luajë patjetër. Normal është, kjo është ndeshje 50-50, 0-0. Një gol vlen shumë për Partizanin në fushën e ujit. Kështu që unë dëshiroj gjithë mirat, edhe kam besim që mund t'ia dalë në fund. Si një personazh shumë i lidhur edhe me Karabakun, ku keni kaluar karrierën, cili mendoni se nga këta lojtarët e Partizan, nga këta yje të rinj apo edhe lojtarët konfirmuar, mund të ishte gati që të luante ndoshta te kjo skuadër? Ju gjatë gjithë ndeshjes ishit i shoqëruar edhe me pjesëtarët e stafit teknik. A pëlqyen ata ndonjë lojtar në veçantë? Tash janë bisedat e cilet nuk tregohen para kohë, kështu që do të mbesin sekrete, por u la përshtypje ekipi se si u tregon, se si luajtën deri në fund. Kështu që pjesën tjetër e lëm kohës tregon. Pas Partizanit është radha e Kukësit, Teutës dhe Laçit për të debutuar në arenën ndërkombëtare në këtë sezon. Të parët që zbresin në fushë janë Dursakët. Teuta do të luajë në transfert me Ventspils, duke nisur prej orës 16:45. Të paktën në letër bregdetarët ishin skuadra me shortin më të favorshëm, edhe sepse rivalet nga Letonia janë një kundërshtar i kalueshëm. Në orën 17:30 është radha e Laçit për të përballur me izraelitët e Hapoel Bersheva. Kurbinasi do të provojnë të shfrytëzojnë faktorin fush dhe ashtu si edhe një vit më parë, synojnë të realizojnë surprizën përballë një kundërshtari më të fortë. Ndeshjen e parë në transfer të luan edhe Kuksi, skuadra e drejtuar nga Ernest Gjoka nën kampion e Shqipërisë ndeshet me Debreçenin e Hungarisë sonte në orën 19. Dhe me sport kemi ardhur në fund, ju kujtoj edhe një herë titujt kryesor. Komisioni Hetimor nisi sot zyrtarisht punën për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Majoranca kërkon largimin e tij duke e cilësuar antikushtetues dekretin për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Socialistët tërhiqen nga propozimi për autorizimin e arrestimit të deputetit. Dje kërkonin që prokuroria të sillte prova në kuvend, sot mjaftohen vetëm me heqje me kufizim imuniteti në fuqiqe prej 2012-s. Hashim Thaçi reagon për deklaratat e Zoran Zaev se presidentët e Kosovës dhe Serbisë kishin diskutuar për shkëmbime territoresh. Më kërkoj falje, pohoi Thaçi. Në Greqi 6 turistë humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën si pasojë e montit të keq. Një stuhi e fuqishme goditi rajonin turistik të Kalkidikis duke rrëzuar pemët dhe çatit. Pas Partizanit që barazoi me Karabakh, sot do të jetë radha e Kukësit, Teutës dhe Laçit për të përballur me kundërshtarët e tyre në Europa League. Ekipi më favorit për të kaluar në turin tjetër duket se është Teuta. Dhe ju kujtoj si gjithnjë se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adycn.com, por edhe në rrjetet tona sociale. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim. Unë jam Denisa Pasholli dhe ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.